kam punuar me një kompani tjetër që ka qenë që ofronte shërbime për ICO. Një shokojnë ofrin, kam punuar me Token Market për gati rreth 3 vite dhe ka qenë puna parë që më ka bërë të jem komplet e përfshirë me botën e kriptomonedhave. Kështu, edhe sot jemi këtu. Okay, po. Gjithmonë Bleri tani gjithmonë je. Jemi po. live. Më duket se Starting to po. be live. Just started Ha? to be live, po. Sa po him live. Okay. Se Okay. nuk na le ko. Okay, jemi live. Okay. Atëherë vazhdo me moderimin. Ok. Një uritë e mja në kripto, në përgjësi vjen përveç punës, përveç lidhjes me punën që kam aktualisht, sepse si që thash edhe kompania aktuale ka kriptomonedhe në vetë, që ka funksione të brenda sistemit të vetë. Edhe kohën e lirë, dhe më thonë, pak a shumë jam fokusuar të kripto në si gjithmonë, si entuziaste dhe pak shumë edhe pak me natyre analiste në industri. Ky ishte prezentimi pak a shumë i shkurtër. Përshëndetje profesor Amiri, po drejtohem profesor, kështu që në ekosistemin e startupeve dhe të në Shqipëri njerëz si profesor Amiri, kështu që nëse mund të bësh një prezantim të shkurtër, meqense një pjesë e dëgjuesit na e kapën një prezantim të një artikulit. Patjetër. Unë quhem Amir Ismail Aktar, me formim kam studiuar për teknologji informacioni, inxhinier teknologjive të informacionit. Rreth një ose mbi një dekadë jam marrë me sipërmarrje, kryesisht fokusuar në sipërmarrje digjitale. Edhe siç e përmendë edhe vetë, një nga anëtarët aktiv të ekosistemit të startupave dhe bizneseve inovative. Një kohë jam edhe pedagog në universitet, kështu që përandaj nifëm shumë si profesor Amiri. Mirë, unë faktikisht në momentin e parë që ne bëm share në blog, që tema e diskutimit të radhës do të ishin monedhat virtuale, kanë ardhur pyetjet nga më të shumtat. Po, për para se sa unë ta nisë, nëse duhet ta shojmë si oportunitet monedhat virtuale, cilët janë kostot, a investohet në Shqipëri, apo si investohet në Shqipëri, po e nisë mi pyetje shumë të drejtë për drejtë. A keni investuar ju në monedat virtuale? Ose a keni na planin a fatmesim investimin në monedat virtuale? Në rëtira, mund të nisim e ty? Po, pa tjetër. Unë faktikisht punë më pashme, që ishte, që përmira pak më përpara, ishte një kompani që ishte ofron të shpime për ICO, ose Initial Coin Offering. Pata mundësin të punoj edhe në Gibraltar, të zyra kryesore, unë atë periudhë e me një rogë në kripto, kështu që do zdo isha i përfshirë gjithsesi. Kështu që e me një rogë në kripto, pasaj e konvertoja dhe kaloja shpenzimet mujore. Faktikisht, unë bitcoinën e parë nuk e kam blerë me lekë cash, ose le të themi me para, me euro, sepse në 2016 pata mundësinë të bëja disa postime të një platformë social media që paguheshe me kriptomonedhën në tyre, quhet Steemit, steemit.com, është akoma aktive, edhe për shkak të postimeve përfitoja Steam dhe pastaj kur imenja këto kriptomoneda që quhet Steam i konvertova në një Bitcoin në 2016. Pastaj pjesa tjetër siç e shpjegova kur punoja me kompaninë që është përsëri te fusha e kriptos, pagesën në një kripto, kështu që do edhe pa bler i kisha pak a shumë rrogë mjore në kripto. Që që... E qartë, po, një kontë të volatiliteti, ndryshimit të çmimit, pastaj në shpërblimit të ndë at the end of the month? Ajo ishte, në momentin që vinte data pagesës, mua më qojë një sasi kriptovalute me çmimin fix të po asaj dite. Dhe unë konvertoja direkt
më qenë se transfertat janë shumë të shpejta në kripto, normalisht e vlera për 10 minuta ishte dhe paka shumë e qëndrushme, që nuk ishte një rënje drastike për 10%, 20% për brenda 10 minutave. Që që unë e konvertoja direkt edhe ishte paka shumë një ta rogë që ishte përshkuar dhe të kontrata e punës. Që që nuk, të pak në mua personalisht nuk ka prekur fare lukajtë e qëmimit. Nuk e di për Amirin. Në fakt... Amiri, e ti kur të di që Amiri nuk paguat në kripto njërë? Këtë është pak po e si. Unë, ndryshe nga njërë tila, kur nuk jam paguar me kripto, dhe s'kam paguar as kujt me kripto, edhe në fakt, raporti im me kriptomonedha u nis si një eksperiment dhe një aventurë më shumë se sa diçka serioze. Për shkak të kuriozitetit si profesionist e fushës së IT-s dhe një kohësisht edhe në sipërmarrje, pastaj me kalimin e kohës duke kuptuar pozicionin, rëndësin e kriptomonedave dhe duke u bindur në faktin që kriptomonedat do t'jen ardhmja e le të themi valutave, tani si do të jetë forma, në çfarë rrugtimi do të kalojnë për të arritur aty, çfarë mund të ndodhë, është shumë e vështirë akoma për të gjykuar, por gjë e sigurt është ardhmja do të jenë në ardhmja e valutave do të jetë në formë kripto. Investime mund të them edhe po edhe jo, një pjesë të kemi më shumë për studimi i tregut dhe le të themi investim në atë kuptim jo sepse ne bëjmë vazhdimisht trade, pra nuk e se blejmë një kripto dhe mbajmë aty duke pritur derisa të rritet dëshmimi apo të bie dëshmimi. Pra kemi më shumë me qëllim studimi të tregut dhe normalisht edhe përfituar nga këto luhatje të tregut. Kështu që ky është raporti im aktual me kriptomonedha. Ma sa ju e njihni tregun, pak në flasim për Shqipërinë, Nërtila ka mendim që edhe ti në kontekst se sa larg është duke shkuar të rinjt, investitorët apo personat e cilët e shohin si oportunitet monedat virtuale. Në çfarë stadi jemi në Shqipëri me pjesën e përdorimit ose nivelin e njohjes ose bërin e mining, se para ca kohësh doli në media fakti që është rritur niveli i çmimit të një produkti të ndërmjetë në Mosgaboj për bërjen e mining, sa që duket sikur po përdorin në Shqipëri. Ishte kuresoria. Mm-hmm. Që kartat grafike u dufishuan dhe çmimi i sistemeve bazike, le të themi, për mining, që deri para, le të themi, një muajsh, dy muajsh, mund të siguroheshin normalisht me diku me një investim dhe nga 3 deri 4.000 euro janë rritur, por para se të hymë në çështjen për sa i përket Shqipërisë, ndoshta do ishte më mirë që të shpjegonim një herë kripto monedhat, sepse shumë argumente bazohen aty. Pra ajo çfarë po ndodh sot në Shqipëri është një le të themi ngjarje jo shumë të kuptueshme për shumë arsye. Normalisht njerëzit nuk e kanë ato le të themi nivel një ohurie mjaftueshme dhe informacionin e duhur ose mjaftueshme për sa i përket tregu i kriptovalutave, kriptovalutat, sistemi, teknologjia dhe raporti që mund të kenë vetë si individ, si blerës me kriptomonedhat dhe ku duhet të bazohen. Pra nëse rikthehemi para një viti, ne edhim që pas Malta, Franca dhe Liechtenstein, Shqipëria ka qenë vendi i katërt që miratoi një ligj për rregullimin e kriptomonedhave. Normalisht është një hap shumë i guximshëm
nga ana e qeverisë shqiptare dhe shumë pozitive, por kjo nuk do thotë që ai ligj ose ky hap mund të rregulloj plotësisht dhe të përgjigjet të gjitha kërkesave apo nevojave për të rregulluar raportin mes investitorit, agjencit ose exchange-et, individ apo biznes për investimin e kriptomonedhat. Gjatë kësaj kohë, normalisht lajmi e ligjit për kriptomonedhat u kthu në një dalë që shumë media në përgjithësi në Shqipëri kam bërë mjaftueshme surfing mbi këtë dalë duke dezinformuar dhe krijuar një konfuzion shumë të madh për opinionin publik. Jam shumë dakord me Mirin. Po, dhe gjëja u nis direkt me një çasje negative. Me kujtohet lajmi i parë doli se si mund të mashtrohen sistemet fiskale ose të ardhurat e individëve me anë të kriptomonedhave. Dhe direkt ishte një fazë jo shumë korrekt si sjellje nga ana e mediave dhe normalisht në këto emisione ose ku diskutoheshin këto tematika as moderatorët as le të themi opinionistët nuk ishte ishin vetë shumë të informuar dhe të paktën një specialist e mirëfil të fushës qofë nga ana e teknologjisë, qofë nga ana e ekonomisë, gjithmonë mungonte dhe shumica e diskutimeve ktheheshin në debate dhe opinione personale ose histori individuale, personale për sa i përket raportit me kriptomonedha. Po ajo çfarë ka rëndësi është që të kuptojmë çfarë është blockchain, çfarë janë kriptomonedha. Pra blockchain si teknologji, në qovë se duhet të shpikoj me fjallet të thjeshta, është si një database, ose ne quajmë ato libri i regjistrave të hapur, që do thot, është një lojt database, ku ruhen të dhena, por me një ndryshim shumë thelësor në krasim me databazat, ose sisteme që kemi njohur deri me sot. Por, blockchain-i nuk është një teknologji e re. Blockchain-i, është një teknologji të viteve 90, madje fillimit të viteve 90, 91, dhe në 2008, në momentin që supozohet individ ose grup individi. Jo, këtu do të korrigjoj pak. Jam dakord të pisa, para kënus, jam dakord të pisa që tematika dhe opinioni i kryptovalutave në Shqipëri nuk ka avancuar aty ku duhet, të pak të nuk kemi të njëjtën ritëm që është me diskutimin që a bëhet jashtë Shqipërisë, sepse ndërkohë që jashtë Shqipërisë janë duke diskutuar nëse ja vlen Bitcoini si investim për tregje financiare, në Shqipëri diskutohet për pastrim para, që është një temë jashtëzakonisht e konsumuar dhe është hedhur poshtë. Ndërsa të pjesa e dytë do doja të thoja që ideja, jam dakord të pjesa që ideja e monedës digjitale ka ekzistuar që para 90-s, në fakt që në 1983 nga David Chaum. Por risia kryesore që ka ardhur vetëm nga Satoshi Nakamoto ka qenë pikërisht blockchain, ishte po 2008, jo në 1993-shin. Jo, ka patur flisja për blockchainin, blockchainin si teknologji për herë të parë distributed ledger. Në 91 u bë nëpërmjet ose ishte Stuart Haber dhe Scott Stena që përdoren këto teknologji, po në 2008, në momentin që individi ose grup individësh, ashtu quajtur Satoshi Nakamoto, përdoren këto teknologji për të krijuar Bitcoinin në 2008, mori atë famën dhe u, le të themi, doli nga ajo popularitet, në të doli nga rjeti i profesionistëve dhe u bë më popullor edhe për publikun dhe shumë, le të themi,
personat e tjerë. Pra, unë nuk e kisha për kriptomoneta, e kisha për vetë teknologjinë e blockchainit. Po pra, te teknologjia blockchaini, distributed ledger, open ledger, është kryuar nga Satoshi Nakamoto. Ndërkohë që Satoshi ka përdorë proof of work, ose hash work nga disa spinstar të tjerë. Por distributed ledger është kryuar pikërisht nga Satoshi Nakamoto. Pastaj ka përdorur edhe disa aspekte të tjera teknike si Byzantine Fault Tolerant, proof of work, edhe pastaj edhe disa politika fiskale që ka ardhur nga Nico Sabos që vjen edhe sasi e limituar e Bitcoinit. Por Satoshi ishte personi i parë që arriti të krijonte zinxhirin. Zinxhirin, bravo, që çdo dhënë të jetë e ruajtur në data në node të ndryshme, pra në kompjutera të ndryshme dhe jo në një database qendror. Po, distributed ledger është bërë nga Satoshi në 2008. Para kësaj ka qenë disa. Thjesht nuk arrita të përfundoj atë që të thosha, sepse unë nisa nga vetë teknologjia dhe deri te 2008-a që Satoshi e bëri zinxhirin e parë, le të themi, bazuar në këtë teknologji. Por, kriptomonedat, si në kuptimin e kriptografie, janë kod, pra janë si çdo valutë tjetër virtual, por kanë një ndryshim thelësor në filosofinë e tyre, pra duke bazuar në teknologjinë që përdorin, dhe qasjen që kanë kriptomonedat, çdo që bazohet në një sistem decentralizuar. Pra kjo ishte edhe ideja e kriptomonedave, kjo është filosofia e kriptomonedave. Por ky është një dalim që është shumë e rëndësishme që ta kuptoj opinionin publik për sa i përket kriptomonedat, sepse shpesh në diskutime ti dëgjon që qasja ose raporti me kriptomonedat janë si qasje ose raporti që njerëzit kanë me valutat e fiatit, pra si që janë dolar, euro dhe këto. Pra, ajo e qëfar nuk është bërë ditur ose nuk është qaruar, qartësuar, mjaftueshme. Të pak të unë shoh këtë si përgjësi i medjave në Shqipëri dhe kudo në botë, si kanal komunikimi dhe ekspertët e fushës që pa përdorur shumë terminologji ose fjalet shkencore me gjuhë të thjeshta të shpjegojnë këtë fenomen për opinionin publik, sepse pikërisht këtu bëhen manovra për sa i përket mashtrimeve që ndodhen në këtë treg, pavarësisht se opinionin publik shef këtë si një element negativ për kriptomonedat ose nga kriptomonedat, pa kuptuar që këto sisteme, këto skema mashtrimi mund të ndodhen me të gjitha valutat, duke përfshirë edhe valutat e fiatit. Pra, kriptomonedat si çdo valutë tjetër, thjesht është një mjet, në një formë, një filosofi tjetër, ndryshe nga valutat e fiatit, dhe si mjet mund të përdoret qoftë për mirë, qoftë për keq. Një rast konkret mund të ishte OneCoin-i që bëri atë namin derisa filluan arrestimet dhe zhdukja e coin-it nga tregu. Ajo që farë pondot sot, janë këto individ ose grup individësh që si roli e sekserit dhe ose exchange-it le të themi, afrojnë paketa investimesh për kriptomoneda. Dhe normalisht ti nuk e pret dot nga një person që nuk ka këtë një uhuri, qoftë nga ana teknologjike, qoftë nga ana ekonomisë që ta kuptoj çka do të thënë paketa investimi për kriptomoneda, dhe kur hyra unë thell për të kuptuar çfarë janë këto oferta dhe si operohet, e kuptova që në rastin më të mirë këto individ dhe exchange afrojnë paketa të trajnimi kundrejt një pagese dhe kundrejt një investimi ose pagese ekstra afrojnë edhe mundësin e blerjes e coinëve. Por, në rastin me të kesh, mund të kalojmë edhe në premtime dhe
ofertat e tila si shka qenë dhe Whatcoin-i që ajde investon 28.000 euro për 3 vjet, për 2 vjet duke qenë pjesë e sistemit, fitimet e tua mund të arrin deri në 3 milion euro. Pra, tua Miri, faktikisht ka pasur një pyetje që është bërë më shpesh të paktën, edhe për Nertilën sigurisht. Gjithë njohin Bitcoinin, ndoshta se nuk ka qenë ndër të parat ose më korrigjoni nëse është ka arsye se pse gjithë njohin Bitcoinin. Dhe gjithë pyetjen a duhet të investojmë në Bitcoin? Shiko, a duhet të investojmë në Bitcoin po apo jo? Përgjigjja për mua është po edhe jo. Pra, është sikur të pyesësh dikë, a ja vlen të blej këtë makinë? A ja vlen të investoj në pronat patundshme, a ja vlen për shembull të investoj në stock market? Pra, përgjigjja po varet nga shumë faktor, përgjigjja jo gjithashtu varet nga shumë faktor. Ky është të paktën çasja ime dhe përgjigjja ime për këtë pyetje. Për Nertilën, unë do thoja që fillimisht para se të faktikisht nuk duhet quajtë investim. E bëjnë gjithmonë këtë gabim persona sepse nuk investohet në Bitcoin. Ti spekulon me Bitcoinin. Pra ble një sasi të limituar me synimin që nesër ta shesës me një çmim më të lartë. Kjo quhet spekulim. Kjo nuk quhet investim. Investim mund të quhet nëse ti shpenzon një sasi parash për Bitcoin mining, që është një biznes më vete. Në faktikisht, unë në them gjithve që pa kaptuar se çfarë është Bitcoini si teknologji, pra ta njohësh nga aspekti teknik, nëse nuk arrin të kuptosh nga aspekti teknik, e dyta, nëse nuk arrin të kuptosh filozofinë që qëndron pas Bitcoinit, nuk po marr Bitcoinin gjithmonë, sepse është një nga kriptomonedha që është më e mbështetur nga të gjitha dhe ka kryer një besueshmëri dhe për fonde investimi më të mëdha se sa një investitor sa një tregtar individual. Pra, pa kuptuar teknologjinë dhe pa kuptuar filozofinë që qëndron mbrapa Bitcoinit, nëse nuk arrim të kuptosh të dyja, më mos i fut fare kësaj rrugë. Dhe e treta, dhe nëse mendon se dikush është i zgjuar mjaftueshëm që arrin të ta luaj si loj, sepse është loj me logjikë, deli moment që faktikisht Bitcoini të merr në kthesë. Kjo punë do kohë që e themi neve. Është, vjen dhe më thënë dhe, unë faktikisht që them gjithë mos investo, mos bli, por fillimisht research, pra bëj kërkime, leco, të tjo, kuptoj rëndësinë e Bitcoinit dhe pastaj nëse mendon se përshtatet me parimet e tua personale në lidhje me privatësinë, me sistemin financiar, atëherë mund të blesh diçka. Por ka dhe një mënyrë që nëse dikush ka përsëri kuriozitet për të bler Bitcoin ose në një kripto tjetër, jo vetëm Bitcoin, ka disa rregulla kryesore që faktikisht është për çdo spekulator, dhe kjo nuk bëhet fjalë vetëm për kripto, bëhet edhe për fjalë për tregje tradicionale financiare, që janë pak a shumë që nëse do blesh, konsideroj lekët e humbura, ose nëse do blesh, duhet të kesh mbyllur një shpenzime mujore, duhet të kesh lekë mjaftueshëm për 6 muaj të ardhshëm, apo pastaj mund të blesh me çatin gelet nga shpenzimet mujore ose vitore. Janë ato rregulla që janë si holy grail, le të themi, për çdo spekulator ose tregtar. Por siç thash, to janë ato rregulla që mund të përmendë edhe pak më vonë, janë rregulla që blejnë edhe për të luajtur me bursën, me aksionet e kompanive, sepse së dyja palët nuk janë... Në të losh më tjerë dhe që ta njërë në tilan, it will be perfect. Shë që do më thamë cilat janë këto regullat, për posa të që përmonë pak më përpara se në paralelizm, për ishë duke shpiguar më erdi me rastin e Shqipërisë, rastin në firmave piramidale, 96-ën që në mëngesën informacionit, po. Në të të shisnin edhe shtëpit me idejnë që po të kusni një lek, do arrin një fund të muaj të merë një 10 lek që. Thënë kjo në mërë, për paralizin duket sikur është shumë riski, është me risk shumë të lartë dhe ndoshta një person që nuk ka një portofol shumë të gjerë, jo do mos dëshmërisht duhet të investoj në se cilën prej dyra. Okay, atër,
zakonisht qoftë edhe një e pëlqej tregtar, sepse kjo është fjala që e ekuivalente në shqip, sepse në anglisht trader ka një kuptim tjetër. Zakonisht kjo si shpjegova vlen edhe për bursën. Gjithmonë duhet të spekulosh pasi të kesh mbuluar shpenzimet, pra mund të shpenzosh një shumë pasi kesh mbuluar shpenzimet në jetën e përditshme. Po çish tash pjesa më e madhe i kanë strategjinë e tyre të menaxhimit të riskut ku vjen puna për të luajtur me bursën ose me kriptomarket. Nëse shpenzoni shumë, mendoj se duhet ta kesh të qartë që këto lekë dhe mund t'i humbasësh. Prandaj është dhe ideja që ti duhet të blesh pasi të kesh mbuluar shpenzimet mijore ose vjetore. Për tregun e kriptove gjithmonë këshillohet që të kesh një euribazë, duke filluar që nga përdorimi i portofoleve digitale, duhet të kesh një euri si të mbrohesh nga hakime, sepse këto janë normalisht kripto është çdo gjë në kompjuter, të duhet të një internet edhe në kompjuter ose edhe një smartphone. Duhet të kesh pak një euribazë në financë, ekonomi, biznes. Pasaja, nëse do të avancosh më shumë, do të studiosh pak më shumë për analizë teknike të grafikëve, pra do të përpiqesh të lexosh lëvizjet e grafikëve, që është një grafik ditor ose mujor që tregon lëvizjet e çmimit. Kërkon një njohuri të përgjithshme për sërrit e teknologjisë blockchain, pra duhet të studiuar nëse ti nuk do të blesh në Bitcoin, do të blesh një kriptomonedë tjetër, ti duhet të studiosh pak a shumë persona që kanë krijuar teknologjinë të kriptomonedë, duhet të kuptosh se cila është funksioni, çfarë kontributi jep në industrinë e kriptos në të rësi, dhe gjithmonë, ngelet, edhe nëse je profesionist, gjithmonë ngelet e pjesa që duhet të kërkosh, të lexosh, të studiosh, të përsërit të kërkosh informacione të reja për të marrë vendimin nëse do të blesh një kripto ose diçka tjetër. Është një fushë shumë e gjerë që kërkon pak durim, le të themi. Por rregulli final është strategjia e riskut, strategjia e menaxhimit të riskut. E kuptoj. Faktik, Amiri, doje të shtoje diçka kundrejt rregullave të arta, le të quajmë të tilla të investimit në monedha virtuale? Jo, thjesht, do të thënë, ne tila përmendi një fakt shumë të rëndësishme, para është trade, do të thënë është tregti. Nuk është investim në kuptimin që ti, do të ky është momenti shumë i rëndësishme, sepse këtu pikërisht luhet loja me njerëzit që nuk e kanë këto informacion. Pra, që të merresh me kriptomonedha, ti duhet të dish tregtin, ose treg, dakord? Dhe që të futesh vetë individualisht për të bërë këtë gjë, ti ke të gjitha një ohurit e nevojshme për të bërë treg. Siç ashtu siç kanë nevojë çdo person që bën trade në stock market, bën trade në kriptomonedha ose tregti qoftë tradicionale ose format e tjera. Pra ne pa një ohuri nuk duhet në asnjë mënyrë të hym kësaj pune individualisht. Në qoftë se do të përdorim shërbimin e një biznesit, një exchange-it, një sekserit për të bërë këtë, për të manejuar, duhet të kuptoni që në rastin më të mirë, në qovë se këta personet, në Shqipëri në djenin time, deri me sot, që po felasim nuk kemi një exchange ose personi autorizuar si pas kritereve të ligjit që është miratuar në para një viti, për afrimin e këti shërbimit. E shdo që ndodhë në formë private, dhe nuk mund të themi diçka konkrete. Në atë ligj është parashikuar certifikimi dhe licencimi i strukturave bizneseve për të ofruar këtë shërbim. Po të në djenin time deri me sot unë të pak të nuk e kam dëgjuar për ndonjë firm të autorizuar për këtë punë. Por, gjithsesi, edhe duke sikur në rastin më të mirë të kemi një ofrues shërbimi të tillë të autorizuar
dhe certifikuar si pas legislacionit në Shqipëri, duhet të kuptojmë dhe duhet të jemi vetëdijshëm për këtë gjë, që kemi të bëjmë me tretë, pra nuk është garantuar asnjëherë as rritja, as humbja, pra në çdo moment mund të ndodhë, sidomos me kriptomonedë. Pra në stock market ti ke të bësh me stock, d'akord? Në çfarëdo lloj tregtie tjetër ti ke të bësh me disa faktore ku mund të bazohesh. Në kriptomonedhat, prandaj thash, ka shumë rëndësi të kuptojmë filozofinë e kriptomonedhave dhe ajo çfarë tha edhe Nertila, pra ja, është një fushë shumë e gjerë, por duke bazuar në disa rregulla dhe le të themi praktika konkrete. Në rast se për shembull, unë do të thjesoj këtë gjë. Në qoftë se për shembull ne duam të krahasojmë valutat e fiatit me kriptomonedhat, d'akord? Mbrapa çdo valutë, euro, dollar, lek shqiptar, d'akord? Pra, mbrapa çdo valute është një autoritet që del në garant për vlerën e valutës. Pra, në qoftë se ju keni një 5000 lekë, d'akord? Me lek shqiptar, mbrapa 5000 lekë është Banka e Shqipërisë. D'akord, që juve ju garanton vlerën e kartmonedhës që keni në dorë. Ne kriptomonedha nuk ekziston në një stabilizator. Si që shikoni, në qovë se të krasoni, ose analizoni me mirë, jo krasim, po analizoni qëfar ka ndodhur vetëm me Bitcoinin gjatë 4-5 muaj të fundit. Pra në këtë të rrë. Dhe pricing edhe të çmimit, se po shikoja në CoinDesk, se po. Sa volatiliteti të shumë të lartë ka pasur moneda e Bitcoinit në vetëm një vit që më pas, ndoshta nuk e di nëse e dalloj. Në vetëm një vit, ka filluar nga një, ka shkuar në maksimum në më ka boj në 62, dhe sot duhet jemi duke të 39 nga sa e çokohëm përpara. Aktualisht, në kohë reale, në qovë se duhet ju them, vlera Bitcoinit saktësisht është 37.976.63 cent dolar, në më thëmë. Dhe ka një dominancë për e 22.25% të tregut. Kjo dominanca ka qenë deri në 63 para 2 muajsh. Dhe si që shikojnë këtë grafikën që e duke të reguar, qëfar ka bërë që Bitcoini të marri këtë rritje ose këtë ullje ngritje? Pra çdo gjë është bazuar në influence, lajme dhe spekulimet e tregut. Pra, përderi sa si që thash, nuk ka një stabilizator në mbrapa, nuk ka një autoritet në mbrapa, vlera e kriptomonedhave e ndikohet drejt për drejt nga influenca e individve ose grup individesh. Në rastin konkret, influenca Elon Muskut, si CEO dhe themelusi i Teslas, ka qenë jashtëzakonshme për sa i përket Bitcoin dhe Dogecoin. Dakord? Vetë prezenca dhe influenca e themelusit e Ethereum, gjithashtu ka e ndikuar në vlerën e Ethereumit që për 3 vite rezulton me një rritje 500% të vlerës. Dakord? Aktualisht që jemi duke folur, vlera e Ethereumit me rezulton 2768.0.2 cent dolar. Pra, është me plus 9.25% rritje edhe sot që po flasim. Pra, nuk kemi ne atë bankën qendrore e mbrapa, nuk kemi ne këto autoritetin e mbrapa që mund të na garantoj. Dhe çdo gjë varet nga lëvizjet dhe spekulimet që bëhen në treg. Për shembull, investimet e kompanive të mëdha, duke përfshirë vetë Tesla, në Bitcoin, e ndikoj në një rritje jashtëzakonshme të Bitcoinit. Por, edhe në rrenjen, për shembull, ka ndikuar lajmi që Tesla nuk e procedon dot me Bitcoin për transakcionet. Po,
Pra, si shikon, tani, vetëm një kompani, po flitet tani vetëm për një kompani, a? Unë nuk dua të hyj duke përmendur edhe 10 kompanitë të tjera që paralel. Vetëm shikoni një kompani si Tesla dhe një influencer si Elon Musk që normalisht, realisht ka një influencë të jashtëzakonshme, sa mund të ndikoj në rritjen, ulje, ngritje e një vlere kriptomonedës, dakor? Se ta bëm në formën edhe të një, do me thonë, se do shtandani mendime të kundër. Sepse lidhet me gjithë argumentin që thash, nuk duhet bërë trade asnjëherë bazuar në lajmet. Pra, kjo është metoda me gëbuar që qof unë edhe që e specialistët të fushës, do të thënë që merren me trade, ndonjëherë rëmbehen nga këto faktor dhe bëjnë trade në këto raste. Pra, opinioni publik duhet të kuptoj që ndryshe nga valutat që ne njohim, që e mbrapa ka një autoritet, ne kriptomoneda, ndryshe nga gjithë trade ose tregjet e tjera, nuk ka një stabilizator e mbrapa dhe është një punë që ti nuk mund të investosh dhe të rish pastaj në shtëpi dhe të shofish kur do rritet apo kur do ulet. Para ti duhet të dedikosh me të gjitha këto njohuri që rregull, duke respektuar edhe rregullat e nevojshme që përmendin Nertila, ti duhet të dedikohesh kësaj pune duke marrë në përsipër riskun si në çdo trade që ndodh në këtë botë. Unë dhe shtoja diçka që luhatit e kriptovalutës ose të bitcoinit, në fakt po themi bitcoin sepse është mbreti, kur bie bitcoin bien gjithë valutat e tjera më pak fjalë, luhatjet të vinë nga një, dhe kjo është një, duhet jetë edhe një rast shumë interesant për studentët ekonomistë, është tregu i lirë, dhe çmimi i bitcoinit bazohet te principi kryesor që është si ofertë kërkesa. Rënia e bitcoinit faktikisht ndoshta mund të jetë stimuluar disi nga lajmi i Elonit, por faktikisht kur çmimi i bitcoinit bie në ato norma siç e pam gjatë javës të fundit, ra pak a shumë të 50%, kjo ndodh për shkak sepse ka më shumë shitës se sa blerës. Pra, mund të ketë qenë tweet-i i Elonit një katalizator, sepse njerëzit që dhe aktualisht tregu nuk është mjaftueshëm i maturuar me tregtarët individual, por konkretisht arsyeja kryesore ka qenë që Bitcoini ka rënë sepse ishte koha për një korrigjim të çmimeve. Dhe e dyta, zakonisht kur ka rënje të tilla të mëdha është kur dikush shet më shumë se përsa tregu mund të ketë likuiditet. Që shë, lajmet ka një efekt shumë pak shkurtë, pra mund t'je 2 ose 3 ditë, pastaj tregu rikthehet në normalitet. Luhatjet nuk vinë vetëm nga që njerëzit besojnë lajmeve ose jo, por Bitcoini dhe kriptovaluta në përgjithësi lëvizin në mënyrë ciklike, por lëvizin në mënyrë ciklike, por duhet parë edhe që në 10-12 vitet e fundit, gjithmonë rritja, dhe më thëmë, grafiku i çmimit është gjithmonë rritje sipër, pavarësisht se gjatë këtyre viteve ka pasuar dhe rënje deri në 80%, që ka qenë në afat 2-3 vjetor, jo në afat ditor. Por gjithsesi ngelet fakti që si pas strategji që përmenda dhe pak më përpara, kush arrin ta kuptoj logjikën se si lëvizin çmimit, nga vjen luhatja çmimit, pasi ka marrë një ulje të dhura, mund atëherë them po që dikush mund të blej kriptovaluta. Jo vetëm Bitcoin, por nëse ato gjen vetëm diku tjetër, sepse ka teknologji të ndryshme, nuk është vetëm teknologjia blockchain, atëherë them po që mund të blejnë kripto. Kë dëmtojnë monedat virtuale? Urdhëro? Kë dëmtojnë monedat virtuale, përdorimi tyre, përpos sistemit bankar që supozohet që është më i, le të themi që është më i goditur në këtë mes, duke qënë se
në një afat gjatë ndoshta dhe mund të zvëndsohet pa që nevoja që ti të kesh para në cash, a dëmton ose benefiton ose profitojnë një institucione përveç e individi që sigurisht që nuk do paguaj ato fine transakcioneve të ndërmjetme. Ka gjendë të tjerë dhe profitojnë dhe humbasin nga kjo gjatë? Mund të themi që ekziston një rivalitet me disë kriptos edhe sistemin bankar, por për momentin nuk kemi në atë fazë që banka të ndihet e rrezikuar në këtë thjesht nga ekzistenca e kriptovalutave. Është shumë herë këtë kanë diçka të tillë. Unë personalisht e shikoj pak a shumë që mund të ekzistojë një simbiozë midis bankës e kriptovalutave në të ardhmen, por edhe megjithëse kjo nuk mundot tashmë. Teknikisht Bitcoini, dhe kjeshi nga lindja Bitcoini ose kriptovalutave, personat që përfitojnë ose institucionet që përfitojnë në fakt është humanizmi dhe nuk dëmtohet as kush në këtë mes. Nuk dëmtohet as shteti, nuk dëmtohet as banka, sepse përsa kohë që do kemi, nëse do kemi akoma valutat si që, janë para, si që shleku, euro ose dolari, mendoj se mund të ketë një simbiozë, sepse në fund fundit dhe shërbime ditore që ne për momentin për të blejë një kafe ne na duhet lek, nuk e problem dot me Bitcoin për momentin. Përveç kësaj duhet kemi parasysh edhe diçka, pavarësisht se unë jam një proponente e kriptovalutave për shumë arsye, për shkak të filozofisë dhe teknologjisë, duhet thënë edhe diçka tjetër që njerëzit në përgjithësi janë shumë rezistent ndaj gjës së re, nda ndryshimi. Dhe ngelet pak që dhe leku, euro dhe dolari janë aktualisht mjeti për shkëmbim të vlerës, për produkte, për shërbime e gjërat tjera, por kjo ndodhe edhe për faktin sepse banka qendrore luan me politikat fiskale monetare dhe paraja nuk është thjesht për shkëmbim valute, por ka dhe një, është dhe një simbol i një shteti sovran. Pra, kur themi dolar, themi është Shtetet e Bashkuara, kur themi leku është Shqipëria, ose kur themi euro, themi Bashkimi Evropian. Por vetëm këto janë ça diskutime filozofike aktualisht, por nga ana konkrete askush nuk dëmtohet nga përdorimi i kriptovalutave. Vetëm në rastin se, siç e përmendi Emiri, janë disa persona, disa aktorë të cilin të themin thonza, që dalin me premtime boshe që thonë nëse ble, nëse mi jep një shumë lekësh do luaj dhe do fitosh 1000% më shumë. Në këtë rast po është kemi mashtrime dhe sjell edhe pak a shumë një reputacion të keq për kriptovalutat. Por dhe histori interesante në fakt, kriptovalutat nuk e kanë marrë famën e keqe nga këto kompanitë mashtruese. Kriptovalutat e kanë marrë famën e keqe nga Silk Road, që ka qenë në një treg online para shumë vitesh, ku komuniteti Cyberpunk quhet, që vjen edhe ideja e gjithë kriptovalutave, kanë dashur të bëjnë shkëmbime të vlerës në mënyrë private dhe të kaloj pak a shumë të shitja drogës, të shitja armëve, blerje shitja armëve online. Tu vjen edhe gjithë reputacioni i keq i kriptovalutave. Edhe ne kemi lëvizur jashtë kësaj diskutimi, por që gjithë origjina e reputacionit të keq vjen nga Silk Road, që tashmë është bërë legjendë, po it's over by now. Vetëm me që se jam edhe ke pjesa e reputacionit të keq, mua më vjen shumë edhe i mbla më kardu që i vini njerëzit i shkruajnë në LinkedIn ose social media që i thonë që ofrojnë shërbime cloud mining ose nëse ato blenë $100 do kenë një fitim, një interes fitimi prej 300%. Në momentin e parë që ofrohet një interes fitimi kaq lartë, kuptohet që është mashtrim dhe më mi nga gjithë që kupton këtë fakt është populli shqiptar me që nëse ne kemi vuajtur në kuris firmat piramidale në vitet 90. Nga një ranë, për momentin është mi që mund që jemi të kujdeshëm, por nga ana tjetër, do preferoja të shkoja më shumë diskutime dhe më shumë përfshirjen e jo vetëm të shqiptarve, po dhe të rinjve që
nuk kam filluar shkollën akoma, të më merrem me financat personale dhe të studiojm pak më shumë për teknologjitë e reja, sepse në fund fundit mund të futesh vetëm në internet dhe mund të lexosh çdo informacion që dëshiron. Ndërsa, kishim te, dikush përmendi firma piramidale. Duket, Blerina, ti isha? Po, okay. Në 67 në Shqipëri. Po, mendova se dëgjova pyetjen që a janë kriptomoneda firma piramidale. Jo, do më thëmë, duke si një deja vu, në mënyra se si, ose të pakën në Shqipëri, arsye sepse ndodhën firmat piramidale, ishte mungesa informacionit. Mungesa informacionit të durë më sakt, pra, një informacion nëse ti arrin të investosh 1 lek, do marrësh 10 lek në një kohë shumë të shkurtër dhe kjo bëri që efektin zinxhir që gjithë njerëzit mendonin që shiko, po që u buka kjo gjë, po ishte fikst para pas hapjes së Shqipërisë, nga komunizmi në diktaturë që kishte 6 vite që ti njihe tregun e lirë dhe s'kishe njohuri për çfarë lloj për çdo gjë. Edhe pyetja ime është kjo. A mund të ketë një deja vu? Jo, vaj. Në paralelizëm në realitet virtuale. Po, në paralelizëm, në ratë parë duhet të japim pak për kufizimin e firmave piramidale. Firmat piramidale, që vjene dëptisht edhe nga emri, aktualisht ka një strukturë, ka një korporat, ka një menaxhim, ka një grup njerëzish që dalin për marketing, dalin për shitje edhe kështu me radhë. Dhe te firma piramidale gjithmonë personi që fiton është personi që është në majë. Pra kush janë kush është futur kësaj skeme më herët del edhe përfituesi më i madh apo jo. Ndërsa në rastin e Bitcoinit ose edhe kriptovalutave legjitime, gjithmonë legjitime, miri përmendi OneCoin edhe disa monedat e tjera që ishin mashtrime, këto kishin strukturë korporate, apo jam, kishin një CEO, kishin një departament marketingu, bën reklamime në televizion. Të vetë valuta mashtrim, struktura mbrapa ishte piramidale, tra, si që përmenda në filim, kriptovalutat janë, monetat janë thjesht një valutë, janë një mjetë. Siç mund të mashtru, në firmat piramidale mashtruan me para, me fiat, me valutat e fiatit, dhe tani mund të mashtrosh edhe me kriptomonedat. Pra, është ajo që thot edhe Nertila, pra nuk janë kriptomonedat mashtrim, ose është struktura që vjen mbrapa, dhe në qoftë se struktura që është mbrapa, si rasti i OneCoinit, është piramidale, po, mund të jetë edhe një firmë piramidale që thjesht në vend të dollarit përdor Bitcoinin. Bravo. Ndërsa në rast do marr përsëri Bitcoinin, meqense është edhe numër 1 për momentin, Bitcoini në vetvete nuk ka CEO. Nuk ka një kompani, nuk ka një strukturë njerëzish ose nuk ekziston marketingu me pak fjalë. Është Bitcoini vetvete është një aplikacion i teknologjisë blockchain Bitcoin. Deri këtu jemi në rregull. Dhe faktikisht është shumë funny, persona që kanë bler Bitcoin në 2009-2010, po të shkosh shtëpisht asnjëri nuk ka Bitcoin. Nga këta që kanë bler në vitet e mëparshme. Pra, në rastin konkret të Bitcoinit, persona që duhet ishin në maj, pra ato që janë futur herët, duhet ishin super bilioner, por askush nuk ka asnjë Bitcoin për momentin. Ose kanë humbur, ose kanë shitur kur Bitcoini ka qenë çmimi $20,000, bravo. Që kjo është diferenca. Ndërsa të pjesa firmave piramidale ose të mashtrimit janë vetëm persona që abuzojnë me famën që ka marrë kriptovaluta kohët e fundit. Gjë që është për ta duke, sepse faktikisht në momentin e parë që tash, në momentin e parë që vjen dikush të ofron një interes përfitimi 300%, kjo do të thotë që është shumë e bukur për të qenë vërtetë. Kjo. Blena, këna një pyetje tjetër? Ja, po, kam shumë pyetje faktikisht, po këtë do të bëja shërë me ju disa pyetje që kanë ardhur në... Po. Në postë që ne kemi bërë, se janë shumë konkrete, duke qënë se për të kuptuar pak më shumë të ku është niveli
informacionet që kanë individet për moneda virtuale. Here we go. Ndërsa personat pyet që punë që ka investuar a vlen ti mbaj apo ti shes moneda që kam. Nuk do se kush është moneda virtuale që kam, por nuk keni një sugjerim që si funksionon, kur duhen shitur, si duhen mbajtur e tjerë. Për gjithë ana ime është të lutem më sot drejt. Pra nuk të thot kush, as ne, as kush në këtë botë nuk mund të të thot kur duhet të shesësh, kur duhet të blesh. Pra ajo e çfarë mund të përgjigjet ty është njohuria jote për sa i përket trading. Pra duhet të monitorosh, duhet të dedikosh kohë, duhet të kesh njohuri të mjaftueshme sa më shumë aq më mirë për të bërë trade me kriptomonedha. Pra nuk është se mund të dalë dikush dhe thotë tani bli, tani shit. Nëse dikush vjen më bën këtë pyetje. unë do të thashë shit i parë. unë nuk më të them është e vërtet. Ideja është unë nuk jam këshilltar, nuk jam broker ose sekser as këshilltare financiare. Nëse një person i shkurtu kësa rrugë, mendoj se për sa kohë që arrin të bëj këtë pyetje, mendoj se ka përgjigjen gati. Dhe një ta përgjigje është në përgjigje ime blen edhe për pyetjen e dytë, hold or sell, që që unë nuk jam këshilltare këshilluese për financat personale, kështu nuk arrij dot të përgjigjem kësaj pyetje. Ndërsa pyetja e tretë tim në lidhje me stabilitetin dhe brendshmërinë, në tila mund të qëndrojmë pak të lutem, se duke nga mënyrë si po e trajtojmë në makro, pritshmëritë e mia, më korrigjon nëse jam gabim, janë që të duhet një periudhë kohore shumë e gjatë që monedat virtuale të zëndësojnë lekun apo format të tjera të monedave paper base, duke qenë se kërkon një informacion shumë të lartë për ta ditur të mblesh apo të shesësh apo edhe të bësh trade me këto monedë. Pra do të thonë duke sikur kjo epoka e monedave digjitale ka për të qenë shumë larg se çfarë mund të kenë qenë këto format e reja të kartave nëse do të bëjmë paralelizëm. Pra ajo e reja që është e vështirë për të përtypur nga individët që e përdorin paranë si mjet shkëmbimi. Kjo varet nga vullneti i personit. Ka shumë persona që mund të kapin substancën të thelbin e financave ose kriptomonedave brenda 2-3 muajsh, nuk është një periudhë shumë e gjatë të mësuar diçka. Një lloj siç disa bëjnë trajnere dhe bëjnë një trajnim për 3 muaj, nuk është domosdoshmërisht periudhë e gjatë. Dosha problemi kryesor që vjen aktualisht është jam pak hezitante në kuptimin që më pëlqejnë kripto dhe doja shumë ta promovoja si një mjet financiar që të krijon pavarësinë financiare, por është krijuar një ide e gabuar të faktit se edhe kjo vjen edhe nga entuziazmi i disa personave që kanë qenë me fat, që kanë blerë në vitin 2017, dalin sot e thonë jam ekspert, blini se bësh pasu. Kjo është e gabuar për mendimin tim. Dhe dua të dal të pjesa që po, bravo. Është me, dhe më thënë, të investë, të trektosh, të spekulosh, qofta me bush, qofta dhe më kriptomonedat, nuk është e thjeshtë si që temi me shaka blimet kush e shqit me jeshile. Okej? Okay? Se mund të bjerë 15%, rritet 5%, po këtë dalë humbë, pra, e ke ble 15, rritet 5, nuk yes. Bravo. Shushë, kërkon, jam person që më pëlqen të lexoj shumë, pra na insistoj edhe të pjesa që lexo, studio, kërko, dhe diskuto. Më vjen keq që faktikisht në Shqipëri jemi tani të themi konkretisht, unë nuk kam shumë informacion se sa i madh është komuniteti i kriptomonedhës në Shqipëri. Njoh disa persona, më vjen shumë mirë që edhe ato pak persona që kam dëgjuar deri tani janë goxha të mirë informuar. Por ne përsëri nuk jemi të pjesa që të kemi një komunitet
që të diskutojmë dhe të flasim dhe të mirë informojmë publikun. Është gjemi që kemi live show në Facebook dhe diçka të ngjashme, po është ngjelle pjesa tjetër që literatura në Shqipëri nuk ka ardhur akoma të pak në Shqip. Në anglisht e gjen. Janë disa, mund të sugjeroj të vetë disa libra ku mund të kuptosh edhe nga ana teknike, por dhe nga ana që që fa ndryshime më të sjedh në, nga faktori socio-kulturor në një komunitet, por ngele gjithmonë fakti që flasë nga, jo nga vetëm nga eksperienca, po nga eksperienca që kam parë të tjere, që edhe dikush që ka pas një uri nga tregjet financiare tradicionale, kur është putu kryptos, ka humbur lekë. Prandaj unë them që insistoj që mundësisht ulu së të gjo. Informacioni është gjendet më shumë informacion se çka që në 2015, kur u ka mund të gjua Bitcoin bërë të parë. Edhe është gjemi që Amiri dhe unë jemi këtu duke folur. Amiri, nuk e di nëse ke diçka për të shtuar për pjesën. Jo, thjesht pyetja e tretë aty për stabilitetin dëshmërin, është shiko, pa hyrë fare tek pjesa e kriptomonedave dhe tregu i tyre, duhet të them këtit miku ton, se nuk e lezoj do të tamam as emrit, se kam pak ekran të vogër, jam e telefon, por si përmarsi, ose në si përmarje, ne nuk kemi stabilitet. Sipërmarrësi i përket kategorisë së njerëzve me ekonomi të riskut, pra nuk ka se besueshmëri në atë kuptim, nuk ka të siguri në atë kuptim, në vetë sipërmarrje nuk ekziston. Dhe nga të gjitha lojet e sipërmarrje, të bësh tregti është një nga metodat ose mënyrat ose format e sipërmarrjes më të rrezikshme në kuptimin e riskut dhe rrezikut që mund të kesh duke bërë tregti. Dhe nga të gjitha këto format e tregtit, duke krahasuar me çdo lloj tregti tjetër, kriptomonedhat janë pikërisht tregu me le të themi paparashikueshme për sa i përket stabilitetit dhe le të themi niveli i riskut. Besueshmëria ka të bëjë me shumë faktor. Pra, besueshmëria, në qoftë se ti je duke bërë trade vetë, besueshmëria vjen nga niveli i njohurisë tënde, pra gjë që jemi duke përsëritur unë dhe Dertida vazhdimisht. Varet nga niveli i njohurisë dhe aftësia jote për të bërë trade. Në qoftë se bëhet fjalë për një ndërmjetësim mes teje dhe tregut me anë të një padës të tretë që mund të jetë individ, pastaj ajo është një gjë që ka të bëjë shumë me ai person, ai struktur dhe nga ana tjetër gjithsesi edhe me logjikën tënde. Pra ajo është fakti edhe njëherë tjetër më parë. Duke dëgjuar premtimet e tila, do fitosh kaq ku e di para, ose unë kam bërë këtë gjën, hajde të mësoj unë se si bëhet kjo gjëja. Pra, këto janë gjëra që ti duhet të referohesh të logjiku jotë. Janë disa gjëra që nuk shkojnë as me logjik. Pra, edhe diçka që të para se kalojmë në pyetjet e tjera, lidhur me një fakt që e përmendin Ertina, që ishin ato, le të themi, reputacioni i keq. Ju e dini që për shumë vite çarkullonte ideja që kriptomonedhat, kurrësisht Bitcoini, e kanë krijuar tregtarët e armëve dhe drogëve, pra këto kategori kriminalësh, për të shmangur të gjitha llojet e verifikimit dhe për të mos lënë asnjë gjurmë, kanë krijuar këtë. Pra kjo është diçka e botës e krimit dhe ka dhe ndoshta edhe sot akoma vazhdojnë njerëzit të besojnë disa në këto gjëra. Kështu që ajo e çfarë do t'ju bëj të qartë lidhur me raportin tuaj me kriptomonedhat, me tregti me kriptomonedhat,
shitja blerje dhe nuhatja e tregut varet 100% nga niveli i informacionit dhe njohuris që do të keni në këtë në Mua më duke e pyti, jam ishëm lidhje me aspektin teknik të, të rjetet Bitcoin-i, por pytja duhet ishte po. Deri me sot është sistemi me stabil dhe në thojnëza, pa thyeshme, me besueshme që kemi. Por, kini parasush, ne në informatik, fjallën kur nuk kemi. Ne në informatik 100% sigur nuk kemi. Para, nuk ekziston një gjë e tillë. Nuk kemi as në natur, jo në shkencë. Pra, por, duke kërë, me përderi sa kriptomonedat janë bazuar, se dhe mos Bitcoin janë bazuar në këtë teknologji, teknologjia në krahasim me teknologjitë e tjera që kemi njohur, deri me sot dhe është përdorur, është një teknologji shumë e besueshme, në thojnë zapathueshme dhe e stabil dhe le të themi sigurt, por në këtë kuptim, jo në kuptimin përgjithshme që kemi 100% siguri dhe stabilitet. Një gjetin në informatik nuk ekziston. Okay. Blina, unë për legja pyetje që janë këtu aktualisht, unë nuk dojë përgjigjen në asnjë për këtyre, sepse është kryuar dhe kjo ideja që unë si që shpjegova më para nuk jam këshilluese financiare që të jutem njëzve ku të investojnë, por dhe doja të theksoja që Bitcoini dhe teknologjia blockchainit ka kryuar është një industri relativisht të re. Dhe duke qenë një industri relativisht të re, kjo e bje që ka një kërkes të regu për profesionista që janë në fushën e programuzve, në fushën e kontabilistëve, në fushën e avokatisë, dhe më vjen keq që shoh njerëzit janë interesuar vetëm te blockchaini ose Bitcoini, vetëm te pjesa e anës financiare, sepse është një mundësi jashtëzakonisht e mirë për të rinjtë shqiptar që të lexojnë, të studiojnë një çik më shumë Bitcoinin dhe teknologjinë dhe të përmirësojnë njohuritë dhe aftësitë e tyre dhe të dalin në treg pune si persona që njohin botën e kriptovalutave. Në, si që tash, ka vend për të gjithë me pak fjalë, nuk është vetëm për persona që janë me njohuri në financë. Ndërsa, përsa i përket investimeve, ndoshta nëse dikush akoma ngulmon, do doja të lajmëroja të shifrën, unë deri tani të paktën përveç të paktën me persona që kam folur deri tani që më kanë kontaktuar se më kanë pyetë për kripto, unë di, më korrigjo dhe mirë, unë di që në Shqipëria nuk lejohen transferta bankare me origjinë me kripto, që edhe po të dali një kompani nesi që të blik, mund të dalë një financiere se në ishtë kështetar blik të blia të, më duke të pak e pa mundur aktualisht, sepse nuk lejohen se stash transferta bankare të shkojnë drejt crypto exchange, që shpresoj të rregullohet së shpejti. Edhe në aplikacionet, për shembull si Binance ose Trust, Shqipëria, Kosova janë hequr nga lista. Për aty nuk e blen dot drejt për drejt. Dhe nuk, jo, Binance e lejoj Shqipërin. Binance tani... E hapim. Po, e hapim. Para të ca muash, po. Jo. Ne tani aktualisht, pas lajmit e Farukut, nuk kemi nga data, nga fundi e prilit, për një kohë, është hequr Kosova dhe Shqipëria. Kosova nuk ka qenë, Shqipëria nga lista e Binance. Pra, në qovë se du të regjistruaj sot dhe hapesh account, në Shqipëria. Por, kam informacion, sepse ishte bërë një ankes publik në LinkedIn nga një startup ose një kompani programimi që po zhvilloni një produkt për një startup që gjithë idën dhe bazën e kishin për animi e kriptovalutave dhe në djenin time, si që po të regonte në LinkedIn,
personin e fjalë, një nga bankat e nivelit të dytë kishte bllokuar komplet llogaritë e biznesit sepse kishin tentuar për një transaksion të tillë. Në Shqipëri për momentin ajo çfarë kemi ne është vetëm ligji që është miratuar. Akoma nuk kemi frutat dhe produktet e të ligjin e praktikë. Po, por i shpikova dhe Blerinë që ai legislacioni që ka da, që është aprovuar, nuk ka të bëj me bankat e nivelit dytës, pëse janë edhe, kur bën një transfer të swift në të komtare, ka dhe bankat dërmjetëse që nuk janë bankat shqiptare. Po, që është pak me komplikuar. Është fokusuar në licenzimin dhe certifikimin e biznes, afruesit të shërbimit. Pastaj, afruesit të shërbimit janë raport tjetër, raporti po, i tyre me ajo nëse po, nëse ligji mund të lejojë hapjen e crypto exchange në Shqipëri me zyra në Shqipëri, kjo po që pranohet po. Dhe shpesojmë që edhe banka qytetare të arrinë të bashkunojnë me biznese të tilla në të ardhmen. Di vetëm që ekziston një crypto exchange në Kosovë, nuk e kam provuar akoma, po në Kosovë është një, pra që është biznes lokal në Kosovë. Nuk e di nëse tregu shqiptar ka hyrje ndaj kësaj crypto exchange, por është për të parë. Ai biznes në Kosovë ishte edhe i parin që në 2017 futi në funksion edhe atëmën e kriptomonedave. Po, atëmëja nuk është hapur, më duket akoma. Nuk e di nëse është akoma. Atëmëja ju ka qenë funksional, nuk e di sot është funksional. Po, pra. Po, atëre ka qenë funksional. Po, pra, është një të kompani. Njerëzit, po, me euro, pagoni dhe blinin valutat. Por lidhur me këto bankat, un kam lexuar një studim e publikuar te faqja e Bankës së Shqipërisë. Një ishte një studim shumë interesant dhe tregonte edhe e çasjen e bankave për sa i përket kriptomonedave, duke përfshirë edhe çasjen e Bankës së Shqipërisë, që është një çasje shumë delikate, por neutral për momentin që flasim, pra nuk është as pozitiv as negativ për të mos krijuar ose për të mos të ndikuar në asnjë formë në këtë fenomen që po ndodh, sepse një çasje e gabuar mund të shkojë qoftë për pozitiv, qoftë për negativ dhe për të krijojë për shtupjet e gabuara. Por një pjesë e studimit po fliste për diçka shumë interesant që unë vetë personalisht besoj që në fund ne drejt asaj gjë do shkojmë. Në qoftë se sot ne kemi Bitcoin, kemi valutë Ethereum, Dogecoin e tjerë, valutat e tjera që në qoftë se duat ju them tani në kohë reale që po flasim, deri me sot ekziston 10.238 kriptomoneda aktive në treg në market cap. Besoj unë vetë personalisht që vetë qeverit, vetë strukturat financiare kanë kuptuar që kjo është ardhmja. Kjo është një formë, është një risi, është diçka që po ndodhë dhe ne duhet të gjejmë vetën berenda e kësaj gjithë që po ndodhë. Dhe unë besoj se armja e kriptomonedave do të jenë kriptomoneda kombëtare. Pra ne nesër, pas nesër, do të kemi lekun në formë kripto, do të kemi dolarin në formë kripto, pra këto valutat që e kemi në formë kripto, pavarësi se paralel me këta mund të ekzistojnë edhe bitcoini, mund të ekzistojnë edhe valutat e tjera. Pra, kjo lidhet edhe me pyetjen e Blerinës që tha këtë dëmton. Pra, gjithmonë varet nga çasja. Shumë veta dhe shumë struktura mund të dëmtohen nga kjo fenomeni që po ndodhë nga kjo rrisia dhe mund të vedhe përfitojnë. Pra, varet se si ne qasemi, si shtë adhe në rtira, çdo rrisi, çdo inovacion, çdo gjere, fillimisht meret si diçka shumë jo e këndshme, janë skeptik, ka shumë, le të themi, spekulime, ka shumë manovra, ka shumë mashtrime për shkak të mungesës informacionit, po asnjëherë nuk e ka ndalur procesin e zhvillimit dhe inovacionit. Asnjë nga këto faktorët nuk ka arritur të ndalë. Edhe me kriptomonedat nuk do ketë ndalës.
por forma e shumë e shpejt akoma për të diskutuar, por përderisa në studimet e tila të bora në nivellet të larta dhe në rang globale dhe kur publikohen edhe nga këto institucione financiare, mund të kuptojnë që të gjitha këto struktura financiare kanë kuptuar vetë këtë gjendë dhe janë në përpjekje për të gjetur pozicionin në tyre në këtë ngjarje ose fenomen që po ndodh, që janë kriptomonedë. Shumë interesante kjo teoria konspirative, të duhet të quaja unë, ose parashikimi për pasjen e një monede në nivel kombëtar, po prapë se prapë më duke sikur në qofë se do të ndodhte kjo, pra që në qofë se leku do të zëvëndsohet të themi me një monedë virtuale, duke sikur nuk nuk e se leku, do të thënë qasja e studim, do të thënë paragrafit në atë studim, nuk të është që leku do të zëvëndësohet me kriptomonedë. Do të thotë kemi kriptomonedë lek. Pra leku që njohim ne, do të thënë në formë kripto, do të ekzistoj edhe lek në formë kripto, do të ekzistoj euro në formë kripto. Pra qeverit ose strukturat financiare do shkojnë drejt kësaj gjës. Pra nuk do jetë Bitcoin që nuk është askujt. Dhe paralel me këta, do të jenë moneda kombëtare, valuta që njohim në formë kripto. Kjo ishte ajo çfarë tregonte në studim si parashikim. E qartë. Pak po pra, do më thënë, mban një nga vlerat e shtuarat monedat virtuale decentralizimin, po nga ana tjetër vazhdon të qëndroj risku i kushtit të këmbimit në qofë se do të aqonin të tilë pranë. Mban njërën, por vazhdon të qëndroj risku tjetër i, si që gjithon dhe i paper-based. Unë i premtova një artilës që dhe a mirë që do e zgjasni vetëm një orë, po e te i kalum një orë. Kështu që po ta vini re në makro dhe nga nivelli pyetjeve informacioni për monedat virtuale në Shqipëri, në mas të gjërë është i pakët, është shumë i ulët, kështu që gjithmonë që se ju shikoni në një pikë të caktuar që keni në një ngjarje që duhet diskutuar, mund të dhe të mbidhin përsëri për të diskutuar dhe me personat të tjerë që ndoshta kanë dëshirë të ndajnë informacionin edhe të informojnë në masën përse përket moneda virtuale. Por para se ta mbylla sot, nuk e di nëse keni diçka për të shtuar, informacion për të dhënë, sugjerim. Sugjerimi dhe rekomandimi është që pa marë informacion dhe një njohurinë e duhur, mos hyni, sidomos me nivellet serios dhe duke shitur diçka ose për të investuar një sasi e madhe parash në këtë treg. Pra, mos bëni këtë qenë. Fillimisht një ohurin dhe informacionin, në rast se arrini në atë nivel që ndjeni të gatshme për të marrë me këtë punë, filoni me shifra shumë të vogla dhe vetë eksperienca dhe e të regu dhe praktika do t'ju mesojnë. Pra asnjëherë mos e besoni këture personave, qofë si grup, qofë si individ, qofë si organizat, nuk me intereson se çfarë forme kanë, që vinë me premtimet e tila që hajde investohet një sasi parash për të fituar diçka. Duhet të kuptojmë, asgjë në këtë, asnjë fitim në këtë botë pa punuar nuk ekziston. Pra nuk arrihet. Pra ti nuk mund të investosh diçka dhe të rish në shtëpi dhe dikush tjetër të bëj para për ty me premtimet e tila. Pra keni kujdes individet që përpiqen që të gjejnë hapësira për mashtrim në këtë situatë që po ndodhemi, dhe asnjëherë investime ose hedhja e një sasi e madhe parash, sidomos nëse bëhet fjalë për shitje e diçkaje duke investuar në këtë treg pa informacion dhe një ofrë në duhur. Unë do thoja fillimisht e para, do të sugjeroja di një emër për të lexuar për më tepër për Bitcoinin. Informacioni këti autori, a i quhet Andreas Antonopoulos, mund të gjeni, ka shumë leksione në YouTube, ose mund të lexojnë librat House to Master, Bitcoin dhe Ethereum. Kjo gjithmonë në kontekstin nëse të rinë qiptar janë të interesuar
se si funksionon nga ana programatike si software Bitcoini, pastaj duke kaluar te pjesa e financave. Ndërsa për çdo gjë tjetër, unë do thoja që çdo gjë që dëgjojnë në internet, në media, në platform, ta dëgjojnë informacionin dhe të bëjnë pyetje gjithmonë. Pyesin gjithmonë. Dhe treta, bota e kriptos është kaq e madhe. Bota e kriptos nuk njeh nga vjen, çfarë gjini je, që thjesht shumë bukur mund të futesh në Telegram, mund të kërkosh komunitete dhe mund të gjesh mjaftueshëm grupime, diskutime që të mësosh më shumë për kripton. Kjo është çdo gjë që mund të them për momentin. Shumë faleminderit Nertina, shumë faleminderit Amiri. Pra, po ta vini re, sugjerimi është që working hard edhe në këtë fushë për para se to get rich enough me të monedat virtuale, pavarësisht se në pamjet e parë duke sikur fitimi është i shpejtë dhe është themi një herë. Po shpresoj që ta kemi në radhës me ndonjë ngjarje shumë interesante në monedat virtuale, ta kemi shumë shpejt. Faleminderit shumë një për kohën edhe mbrëmjet këtu. Faleminderit. Ciao. Ciao.